Mirëmbrëma, Denada Shkodrani, Televizioni Publik Shqiptar. Kryeministër, përgëzime, është një hap i madh për ju dhe për qeverinë tuaj. Dua të di kush duhet ta marrë meritën për ngjarjen e sotme dhe cila është arritja më e madhe e Shqipërisë. A është e mundur që të jemi anëtar në vitin 2028, Kryeministër? Jo, kjo është për Martën e Marilenën, nuk është për mua. Të cilat duhet marrin meritën, cili duhet marrë meritën, e di që Marta do të thotë Marilena, Marilena do të thotë Marta. Dua të them që ky sukses është i mundur për shkak të mbështetjes së fortë të qytetarëve shqiptarë dhe falë udhëheqjes suaj të fortë. Procesi i zgjerimit, në të vërtetë, ne mblidhemi këtu sa herë që flasim për kapitujt, për piketat, për grup kapitujt, për çelje e mbyllje, por gjithçka çfarë bëjmë e bëjmë për njerëzit. Dhe kjo mbështetje kaq e lartë në vendin tuaj është udhëheqja më e mirë që mund të ketë vendi. Shqipëria po shfrytëzon këtë moment historik ku zgjerimi është edhe një herë përparësi e Bashkimit Evropian dhe nëse dikush e kupton që kjo dritare, kjo derë mundësie nuk do të jetë, pra nëse dikush e kupton që kjo derë dritare mundësie nuk mund të jetë e hapur gjithmonë, ky është vendi juaj dhe duke kuptuar këtë, ju mund të jeni të suksesshëm. Kur flasim për datën, ju thash që mbështesim vizionin e qeverisë së Shqipërisë për të mbyllur negociatat deri në fund të 2027-s dhe pastaj do t'i ngjitem korabit së bashku me kryeministrin. Kjo është e vetmja piket shtesë mbyllëse që kam pasur sot dhe shpresoj, Marilena, që edhe ti mund ta mbështesësh këtë. Mund të bëjmë një kompromis, mund të t'i ngjitemi kullës Eiffel kur Franca thot po, mirë se erdhët në klub. Do të jetë më e vështirë se korabi.